Dita e Evropës e ka bërë bashkëpunues kryeministrin Rama me kundërshtarët e tij politik. Në krah të ambasadorit e delegacionit evropian Luigi Soreca, u drejton atyre një ftesë drejt për drejt për të mirën e integrimit të Shqipërisë. Dhe ne jemi shumë të interesuar, shumë të angazhuar, shumë të mirë vullnetshëm për të ulur në një tryezë gjerë me presidentin e Republikës, me kryetarin e opozitës, me të gjitha aktorët e tjerë që janë përfaqësues të institucioneve të pavarura për të dhënë një mesazh të fortë uniteti kombëtar në këtë proces. Në këtë proces ku deri më sot nuk brenda rezulton se dikush ka një mendje tjetër. Të gjithë duan integrimin e Shqipërisë një orë më parë në Bashkimin Evropian. Bindjen se mund të arritë të realizojë këtë tryezë ja kanë dhënë takimet online me presidentin dhe kryedemokratin. Do thoshit, wow, politika shqiptare ta rival deri këtu? Uron që kjo sjellje të mos jetë vetëm virtuale. Megjithatë, është i gatshëm të përgjigjet me të njëjtën mënyrë komunikimi që do t'i ofrojnë. Në fund ditës, tangoja dhe vallja e shpatave, që janë dy ekstreme, nuk kërcehen vetëm, kërcehen me të tjerë. Kështu që për sa më takon, unë jam gati për dyja. Në kremtimin e ditës së Evropës, kreu i qeverisë zbuloi dhe emrin e kryesuesit të grupit që do të negociojë mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Një diplomat që nuk ka hezituar të kritikojë edhe qeverinë, shpreh kryeministri Rama. Ambasadori Zef Mazi do të jetë krye negociatori dhe me një grup të mirë përzgjedhur do të jenë regjia e betejës për negociatat. Përparësitë e qeverisë Rama janë edhe në agjendën e ambasadorit Soreca, i cili këshilloi që në javët në vijim duhet të gjendet kompromisi që të gjitha palët të gjejnë ekuilibrin e duhur për reformën zgjedhore.